Vyrojim të kshenja natës, që janë bërcjapët. Bërcjapi, po. Bërcjapët të muaj, muaj maje kanë dy gjera që duen të të regulojnë. Në lidhje me punën e tyre, rriti që parë, rriti që tretë, sepse do bëtë një objekt bisede të bërcjapët për punën e tyre, që janë, shamu, ka një firmë të madhe të tyre. Do të kenë shumë kujdes me lidhje. Një, kanë, për shamu, në role drejtuese, do të kenë shumë kujdes e të mund ka një diçka paskrave që ju bëhen bërcjapëve. Dhe do të kenë pa kujdes me shëndetin, sepse kanë lëvën e tyre pasore dhe mere me punët e dynjas. Është mirë tani që të shikojnë që do të bëjnë në fushën e punës tyre, ose një biznes të tyre, është mirë që ta realizojnë asociatat dhe shërojnë. Një vëmëndje tjetër do të bëjnë në fushën e anës shpirtërore, sepse lidhjet që kanë bëjnë me peshorët të vjedhicit të parë, me dem të vjedhicit të tretë, është një mundësi shumë e mirë për ta stabilizuar, ose kanë pasur probleme me lidhjen e tyre, ose me njohjen e tyre, ose kanë pasur ndarje, do të kesh shumë kujdes nëse duhet ta përfundoj çdo gjë që ka përfunduar, duhet të jetë përfunduar, sepse po e lë në mëshirë fatit, atëherë mund të ketë probleme, është njësoj që nuk shua zjarë mirë edhe dije gjithë shakti, do të pasur kujdes këto.